për shëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Tani në sezon i kemi mollat, dhe sot do përgatis Rachel prej mollëve, i cili me vërtet bëhet i mrekullueshëm dhe ja vlen që të provohet. Gjithçka që duhet të keni kujdes është që mollat të janë pak më të forta, pra mos të janë të buta dhe të janë kështu pak ngjyrë më jeshile. Ashtu do na bëhet më i mirë Rachel-i, pra mos të janë shumë të pjekura, sepse do na çullen pastaj. Vazhdojmë tani, nga mollët të largojmë bishtat dhe lëvorat. Nëse keni një aparat të tillë, do ju ndihmon shumë dhe do mund që të largoni lëvoran shumë lehtë dhe shpejt. Dhe me njëherë, mollën të cilën e kemi larguar lëvoran, vazhdojmë, largojmë edhe për thomat. Tani njëherë mollën, gjysën e mollës pra, do e ndojmë kështu në 4 fleta. Po dashët ju mund t'jepni edhe formë tjetër, por unë do e bëjë kështu në këtë mënyrë, dhe direkt këtu të ina ku do e bëjmë Rachel-in, do i prej mollat kështu në copëza në të vogla. Arsyeja që po e bëjmë në këtë mënyrë, pasi Rachel-i mollëve bëhet pak më ndryshe nga Rachel-at e tjerë, pra direkt do rëndisim e rand mollë dhe rand shëqer, direkt në inën të i zije. Tani këtu kam shtuar fix 1 kg molla dhe 1 kg tjetër ende nuk e kam prejr, dhe do vazhdoj tani këtu që të shtoj shëqer. Për 1 kg molla, do në nevojitem 800 gram shëqer, pra kështu e kërkon Rachel-i mollës, pasi shëqiri do e forcon që mos të në zbutet pastaj që të bjerjes. Vazhdojmë, shtojmë njëherë 800 gram shëqer mbi 1 kg mullë. Dhe tani, në të njëjtën mënyrë, vazhdojmë, prejmë edhe 1 kg tjetër mulla. Dhe ju po dashët mund të shtoni masat, të bëni më shumë, ose të bëni më pak. Dhe masat janë ato, për 1 kg mullë, 800 gram shëqer. Tani këtu kam shtuar edhe tjetërën kilogram të mullëve të prirë në mënyrën e njëjtë, dhe për sëri do vazhdoj që të shtoj edhe 800 gram tjera shëqer. Shëqeri nuk është shumë, pasi kjo lloj mullëve janë të të farta, dhe si që thash më herët, shëqeri ndihmon që ta ruan formën. Tani përmbi dhe imbulojmë me kapak dhe do lejojmë që të qëndrojnë mollët në shëqer dikun për 6 orë, diri në 8 orë. Pra unë i kam pregatitur në mëngjes dhe zierjen do e bëj në mbrëmje. Qofse doni, mund t'i pregatitni në mbrëmje dhe zierjen të bëni në mëngjes, por sigurohuni që të kenë mjaftueshëm kohë të qëndrojnë mollët dhe shëqeri bashkë. Dhe tani, dikun 6 orë, pasi ka pushuar mollët në shëqer, po vrini se kanë lëshuar lëngun e vetë. Tani kemi të gatshme edhe për t'i zjarë. Në fillim në zjarë më të lartë. Do prisim, ndiri sa të fillon që të shkrihet mirë shëqiri bashk me mullat. Dhe tani është momenti kur duhet t'i përzirim, pasi janë ende mullat të forta, për të siguruar që i tërë shëqiri është shkrirë. Dhe do presim kështu derisa të fillon të vlon dhe do shofim sa ka nevoj që të shtojmë uj. Pra njëherë mos shtoni uj. Po presim edhe pak që të vlon dhe si që po e vreni molla nuk është nxjerr fare. Pra ishte shëqeri që e ka ruajtur edhe ngjyrën. Po presim derisa të marrë val dhe ma mos përzieni që mos t'i dëmtojnë kokrat. Nga kjo moment që do merë valë, kështu në këtë mënyrë, zjarin e ndalin në mesatare. Dhe vazhdojmë tani kështu me zjerjen, duke mos i përzjer fare. Dhe nuk kam shtuar me fare uj, pasi kishte uj mjaftueshëm, dhe tani gjatë zjerjes, mulla do e lëshon edhe lëngun e vetë. Por qëfse ju e ju duke që keni shumë të trash, atëherë do shtoni gjysmë gotë çaji, dikun 50 ml uj. Nuk do e përzjen fare, nuk do e largojmë as shkumën këtë rrallë,
sepse sa po ka filluar zierja, do prisim dhe më vonë, që fse ka shkum, të e largon. Piracel do zihet shpejt, pasi mollës nuk i duhet kohë shumë e gjatë që të zihet, tikon 25 minuta prapërsisht, por si do qoftë, ndiq në videon, hap pas hapi. Fix 10 minuta që po e zihet dhe po e vrimi në gjyrën e bukur që ka filluar që ta merë, është me vërtet një ngjyrë të tetë bukur dhe e verdhë që ka fituar reçili, por tani është momenti kur do duhet që mbrenda të shtojmë limontus. Që do e ruan që mos të na prishet reçili për një kohë më të gjatë, të mban shërbetin mos të na bëhet sheqer dhe do e jep ngjyrën edhe më të bukur. Limontus do shtoj një lukë kafeje për 2 kg, që pse bëni 1 kg do shtoni një lukë qaj. Një shumë leht, pak kështu do përzijem. Në vazhdojmë të zije. Nuk do zijem edhe shumë, dikon për akrësisht edhe 10 minuta tjera, besoj se do kemi gati reçelin e mullave, një nga më të lehtit për pregatitje. Tani pas 20 minutave që është duke u zijer reçeli, dhe kontrollojmë. Dhe si çdo herë, do marim 2 kokra dhe pak lang dhe do e lë anësh për 1-2 minuta për ta parë se a është zier dhe a është trashur mjaftueshëm lëngu. Dhe si duket, reçilin e kemi gati, pra dhe kokra është zier edhe lëngu është mjaftueshëm i trash. Tani do e largojmë nga zjarri. Tani më e kam larguar edhe nga zjarri reçilin dhe nuk do e zbraz me njëherë në kavanoza. Ju po deshët, mund të shtoni kështu me njëherë valtë nxeht, tireni me kokën poshtë dhe kështu do i ruani pa ngrirje. Por unë do e lë reçili që të rinë në shërbet për 24 orë, pra diri ditën e nesërme, që të thith nga shërbeti, të merë ngjyrë edhe më të bukur dhe pastaj të e zbraz në kavanoza.